Ne nuk kemi më pyetje, pyetjet e kemi aty. Tash dhe Ema, edhe Ema mia pyetjet. Është rubrika On Fire, që ju, ju thasht më herët. Po. Unë dhe Ema kemi mja u liru studion. On Fire në zjarmi bjena. Po, në zjarmi bjena. Unë shumë kam besim në ju të dytë që hakun kësaj rubrike keni mja në zjerë. Vi që shola s'ka kësi pyetje personale që e në rëskëp. Jo, jo, jo. Besom që në gazetas këna interes për atë përgjigje vajtë. Që të pyetja, kemi mi bu krejt po? Po, krejt kemi mi bu, e merë një letrën dhe... Jo, valo, kena me qitë me mes dhe kena me bu me rënë. Po, e intervistoni një letë jetë. Deshte në qitë. Deshte në qitë. Deshte në qitë. Keqa ja? Krejt që kja. E bërdushi ku da? Se se bini thirë bërdushi në Shqipëras. Nësi duke shumë atëherë, bini shumë shkurt edhe përgjigje dhe atëmi shumë direkt. Diri në fund kemi shkurt e misioni parë, kështu që valon. U kryu abete. Ok, hajde, unë e me lirojmë studion. Pa tjetër. A tu e nga me ndrugana? Jo, jeni shumë mirë atë. Pua. Edhe, e pres... E pres më të mirë njërë njërë. Po ju lem rolin e gazetarve, bënë një insistus të amas i gazetarte Rozës. A dhe folën e si jetë a gjora... Qërë shdu është faj? Hajde. Gazetarte Rozës. Ju të shërojmë fatë. Malon, a pjanisim burat kam përbërsi. Burat? Po. Unë si feministe. Hale që pe gjoj një që jo ma shumë e pështjelë, se këto qelta të zari kanë këqyë. Shpese që këto pytjet nuk jenë kësi pytje të Radio Plusit. Të lutëm nga një komende pek për Prishtinalit, Pejant, Gjilanasit, Vështrujasit dhe Gjakovarit. Oh, ka një komende pek. Këtë Prishtinës, këtë Prishtinës mendojnë që me folë gjysën e fjallëve, anglesh gjysën Shqip janë shumë ajen, edhe dalosh prej tjerve. Gjakovart mendojnë që janë matë meqëmet, po nuk janë kërkaheqë, në fakt janë këgja ma konservatorës dhe sa pjesët tjera të Kosovës, në shkru që nuk fajtonë avërt me ta. Mendoj që t'jesht i përparu me t'jesht një emancipum, nuk do të thotë që veç që i këkry një dy ditë shkollë ma heret edhe po t'jesht i hapur ndaj tjera, ata janë nështë ta ma refuzus ndaj këtë rajoneve tjera. Kushka tjetër kush? Gjilanasit. Ata këcin mirë, më nëshme thonë që qekë, si do mësë gjilan gjiket, kërë është insa këzin gojë, a këtë sinë që. Që valoni edhe përgjigjëm, e gjyjnë papuqë. Po ta një moj, edhe në fund ke Ferizoj. Edhe peja ke? Peja, pejon ka të lemi mundën e, ajtë së mirë. Pejon të menojnë që jënë të bukur krejtë, e ka natë për shtypjen që edhe pejon ka të dhe po. A në fakt nuk janë. Tash përthojnë ami në zitë pak, së s'ka lidhe aja nësë janë. Ani mirë është. Edhe ferë, e jo, vushtria kja? Vushtria, po. Vushtria vëshë me qaja, ta një janë. Një janë edhe futbol një mirë, dore në zamën. Edhe futbol një mirë? Po, pëse dhe vësë mbrojësat kryesur të Kosovarve, të Shqiptarve, kryesisht ka nërë për vushtrisë, ose më së fërë defensivë. Êshtë një farë mini Brazili i Kosovës. Edhe kanë qef me ljuku murë shumë, që ta kur në gjihin, gjihin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, gjanar, qik, kral, pik. Kërë që përvashtojna me dytëm. Ajë të përmarë dhe në qëta. Ajë vërë që shnaj pykje e pykje. Vesh më stërë si kërë e këtina Almenë Rishë Magiqë. O, që farë pykje. E ronë është ta? Po. Nga një diri të këdhet, më që farë notëm vlerësën si analist edhe je pjarësujet. Si analistë në këtë rast. Ty ja? Po mu. Po shë qëllë, unë... Ka atë koha mu përvalu në të. Unë mendoj që zona vdyë, nga nishe dheri në 10, saj përket, dhe me thonë, pregaditjes shijes, afsis të informatus tone, je 8.5. Të fajnë dire, të fajnë. Nuk o keshe, ja? Jo, së është keshe. Dhe që unë një avdo, dhe me thonë, veç Albin Kurtit e një taksisti si din krejtë. E dhe asajna Kolçakut, që taksisti i ka të regu që të spomenet me flejt. Hub! Cëli është komenti më epik që i keni marrë nga dikur? Që këtë që e pas ka shkru që të pytje lip dhe behon që të fjallin epik, thuj më se për të ka shpesh. Cëli është komenti më epik që i keni marrë nga dikur? Jugoslavi, Dupoa, se në mërëvëzion për më duke që të shumë. Komendi ma e pek, valo e valon. Së pun kujtohë në komendi pek, që më ka bo me keshë, ose më ka bo diqka me martë interesant. A ke pa në e komendi ona jo? Përgjigja pranohet për mu? A pranohet, se së pun kujtohë në asë një komendi. Hadë të zgjitë ma pra mu njështë aty, veç lipë mësë li qëllën këthe. E qëllën sa me aron pytja, unë e kom qef që ashtu svida me mirë përgjishta.
Dërgoni dikujt një mesazh të koduar përmes këtij emisioni. Kujna e kështë që dikujna një mesazh të kodum që veç ai personi e merr vesh. Edhe të regon ma këtë qika djallën. Mesazh i kodum, ole zakonisht jam shumë i drejt për zdrejt. Menej që kodet, mshefja, fshefësia, mas fakti, ose diçka e hup mesazhin. Po masi pyetja e jote në këtë rast është që duna me dëku, me dëku një mesazh të koduar, atëre po thëmë me një tregim, me një anekdot shkurt, që i shkonjoni në laush, edhe i bjen shurti, mi a gjithë një gru, që ata shqiptarët i tojnë bashkë shurti. Fjallë është për një femën, pra në këtë rast një gru, shumë të zujën, shumë të jeshme, shumë të mirë, që përja dërgaj një mesaj, e që aji laushës do me thonë, qatë shumë ishë gëzu, sa e bukur i kështë qëllum në shërtë gruja, tha që kërë shkëj, tha të meqë spari, tha e murë, tha, zdike që me bo, tha, po thke babalokën e rrë. Të ne hini i puthi vlasni të grus, e mutërë, tha, në të subanina, e të ne hini zdike mu që me bo, tha, ja u pastraj ohrin, shtollën, ja u jeki bogle, tha, hini ja u lidhje këtë farë gordin. Tha edhe dikur, tha, kër i ardhë puna, tha, se u kry dita, me të spore, tha, dhe hypi kalli, tha, për me shku të shpijan laush, tha, këthej kalli, tha, ka lausha, tha, po nuk pihyp kallet mal, tha, po pihyp kallet mrapsht. Tha, ta pja bojnë se ale e kesh posenin e. Tha, ale, pse i hype, tha, kallet mrapsht. Tha, kalli rrugën për laush e din, a on e miqve shpinën, tha, së ljau këthej. Kjo me so shqem. Kusht ko ka jo fatlume? Njëna prej... E kuptu. Po. Pelujna në këtë, ma se ka një. Pelujna në këtë, ato, kusht është. Kështë të valon pas ka diçka të reja? Jo, ka diçka, për së përgëzëm e fulë. Valon, valon, anë një pak të showbizit, vishë pak më se përgëzëm e fulë. Unë e duna me të po. Dë më thonë pas ka diçka të reja, a presë të të martë orë në që të vejë? Jo, jo, kjo pytje, vishë pe gohles të izgjë, vishë, anë. A ma që kjo këpë pytje përgjigje për kësisane me përgjigje. Nëse dë të Në këtë periud, që do të bëje? Ti shekon vend në muzakusarit këtë periud... Kisha dhe ndorheqe me njerë. Që do të bëje? Se mendoj që i këtë rastu të gjitha besimin e qytotarit të limesht. Që juja ka njës me marrë vesh politike e këta të misurit vele? Po, po, të shë. Sose me pytje? Me pytje. Edhe mendoj që diçka që të cilin ti e ke shpallë dëmon të në kohën, dhe në fond ke përfundu të e bëjtë po atë gjë. Kjo i bjen që me vogla, i bjen hipokrizi, po kur njësë është në anën tjetër, bëhet fjallë edhe për sigurin e vendit edhe shtetit, ka një vjetë valon që nëjna terrorizum prej këtyne nxarjeve, si shtetë edhe si vend, edhe si shoqëni, edhe nuk është drejt, nuk është drejt kjo për qytetarët me vazhdo dhe tutje me kanë, me dojtë që pavarësisht që ka derë edhe të regon edhe dëshmon zonja Kusari, me dojtë që duhet me dhe ndërheqje. Unë do të bëja. Ta shumë përthej rregullin gazetorit pajtohet plëtsisht. Unë fakt të në kësha dalë njerë me kam edhe Limozës me kalëzu dhe kushe ka ditë. Limozës? Kjo nga vini e me kështë me komentu me të ne. Limoza, që i hive do. Kuku valion qëfarë pyrë. Pyrëtja kështë personali për më bidë mua? Në fakt që kjo është kërkes, nuk o pyrëtja. Për 20 sekonda, thuaj 10 komplimente për mu. Për zakonisht, dhe me thonë femën kërë këshu në sy, dhe me thonë që i ka gjitë e vogëla, në këtë rast nuk është një për komplimente. Për ndryshe, flokët për do kërë shumë bukur, një sene këtë mirë që edhe kërë gjenë morës dëvrejhet, edhe bënë, se me thonë, shumë mirë, shumë natural, je dosti mirë, në një farë mënyre, kjo komplimente, so kënë. 4-5. Edhe... Komplimenti tjetër, gjithë femnat që mi kësit, jënë këmë të mira. Kështu që, kur do një me dojnë me najkonë, mundi me mpirë, se më siti lapi të shumë i mirë këto. Edhe një femën ma ki bëshë. Edhe një. Se ti si feministe ki shëmë, për dalim për një. Ta shëra një jëtë me popritë. Hajde njërë popritë. Hajde më në gëzuar që i thojnë Gjako Vartë. Hajde gëzuar njërë.
Mire pas ka boku këti dhe ne për jonë ka. Ekstrem shumë. Boj sincer dhe trego cilë është ondra ma ju e zakonshme që e ke po. Ondra ma ju e zakonshme. Vesh më sërpuj që e ke po Albin Kurti në ondrë të të nërë. Ondra ma ju e zakonshme. Duman që nuk... kompani her njeri që nuk e njo. Figur që së njo, asë kompa live, por asë nuk është figur televizive. A ishe ondra thriller a horror? Qëfar zhondër ishe? Valla thriller ma shumë, se sa horror. Horror shumë pak shumë. Erotik a se ondra njeri? Jo. Kështu që ose në i rast këto ondra që janë të epokalipsit, kur do në shkatë rutoka, ose diqka në gjashme, në karantë në siguri kompa që ashtu. Së mund kujtohet në i ondra diqka ekstra. Mu më kujtohet në zakonirë se kom probleme me morje, të ashtë tjek i në shpytje. O, në i kom tani, no? Kështë në buqë farë ondra shkepate. Nështë duhet me shku ma shpejt se... A ke pati në ondra shkepate? Mësjurin e i hinat e nëjë. Ati fidonit që eshtë në gjishtin qarop. Dhe e në rola tja. Ja, po që kjo ku ka të pytje, mu ka mu po virale. Cili është pozicion juaj preferuar në gjum? Në gjum? Pozicioni jam i preferuar në gjëmë, besoj që është pozicioni i preferuar i shëmë njërës. A, tri pika në gjëmë. Tre që të regojna, që që kam bo pyken. Cili është pozicioni jot i preferuar në gjëmë? Pozicioni jam i preferuar në gjëmë është forma së. Dhe me onaj pozicioni kër flengështë, që i në gjëmë, si kur bebës kërëm barkë nonës, që rëngë në apë, pozicion, unë e mene që jo forma ma natyrale për njërin për menzonë që ashtë, vishë tashtë në rritë natyrisht që ashtë, po kom që me posë në e shiqet në zetë, ose diqka që ma në zetë në shpinë, ose diqka ma. Tashtë edhe njëtë për pyqja. Hadi ishë Allah në vetë diqka për... Trego mësajën e fundit që e këshua në WhatsApp me kë dhe qka këshru. Që të telefonin shpesh. Që që, bila në pëvila nësë, nësë, a një, a një, që këto? Koka tërqesht është prej bashkëmëtorëve të mi atje që është, ma ka të regulli... A i jeshëm këtë joli? Shumë. Bravo. Për ndryshë është shqiptuari vjetër... Se këtë ljodhe, për berazime konë të jeshëm bile kur të atjeshen... Jo, për ndryshë është shqiptuari vjetër atje që ka këtu paraso... Që shqiptuari, që që i bënjë është në se jetë që a i ke mesajë i fundë, ta me të regu që a më ka thona për punë. Paj, punë, diqka që a tha, që a se, që e mirë. Mi dërgu disa dokumente që u dashtë mi dërgu. Gjere, pra t'ja u hargjitim që t'Google, sa s'o hi bërdushe. Wow. Cili do të ishte një personi vetëm që do të zgjidhje për të jetuar gjithmonë me të në një ishull të vetëm, dhe pse? Më në që ajo qika që e mesajët ma heret, garan që ajo është? Aja qika është vërtet, po one nuk isha jetu një ishull të vetëm, one jem njeri social shumë, one menej që jeta e vetëme në meni njeri në një ishull të vetëm, do me thonë në fund përfëndon të rrini me veti se menet njeri njështë të katërët. One jem njeri social, edhe deti ku shkej gjithë kom qef një qytet i malë, ose një qytet që kohë jetë malë, nëspe kom gatë. Po kom qef edhe me pos diqka historija të ngatë, kështë që jetën në teme paravenoj me shumë meq, me një njëri që e du shëmë edhe që kër dalë për shpise, këthe i shpinën më mos me ditë. Për shemë, allas mos me menu, për ato asë mos me posas një bringë, për ajo mu shëmë koranësi. E ajo që e respektoj shëmë është lojaliteti. Lojaliteti ju në faktu gudzim. Njës du ca në plen lojal, se mojnë një mytë i bojnë heso 500 senet e me thonë edhe këni edhe ani, si shqiptarë që ka na fjorin e urtë, kinë gjë i mirë i thyrë dynana. Po i thidhë, po me që lu dy dashat e me që a kemi thidhë, dhe problem. Kështu që unë jam për... Unë jam për... Me një person, po jenë një shull, po dykun në si ujdhës pro. Dikun ka dhe njerës tjerë, pa. Me një cupë matë madhë të tukës. A që në amë në pyshtë tjerë? Që thujnë sërbë të Prishtinës, i demodalis a iste pare. Cilët janë tre emrat analistës, me cilët nuk do të dorit të ishit kur në një panel devotin. Jo, kjo nuk në këmëta për të shtoqë, për për krejtë Kosovën, mërën zhëtë Shqipënisë mishti, për të Maqedonisë të një mojënë. Në fakt, së kësha përmenë me emra. I kemi kolegë dhe nuk është që së shadu alë me në e konë debatë kështë sësë. Përmenë, më zë vjekës. Zakonisht, emni në sensë është informatë. Nëse flasim për emni, o në të në debatë, nuk dhezë.
Po, veç, nuk është s'kisha dalë, mëna e këndë bashkë. Hajt, hajt, përmeni dhe, hajt. Do tjerë, apo tu dhështë që lëndohën e ta? Lëndohën shpirtnisht. Moshku jena e femna, zakonisht. Po, s'ke, ajt, se a kena na gronë debata, dyshri veta e unkrejt. Kemi, o, kona ja që thikja, qemë, qemë e shpa. Ma, ajo, është, ajo, shumë që kemi, u shizën, nuk isha përman, am po, në kome, po, fyqin, tash. Hajde, bëne. Mos më mërën, i valën. Dukët e kështë njësë me dole, e që i kasë po më dukët. Prapë në debata? A ma e më rritan, shola, dhe. Sa para i kite kur syera në bankë? A ki shumë pare, valën? Jo. Gazetaria edhe media nuk të ofrojnë shumë jetë mirë, është një jetë e mirë e cila nuk lenë me ronë depresion nëse e bënë qërtuhësh. So, por i këmë, dhe me honë nuk e di. Në është një 7-8.000 euro kështu pare keshe, prune diçka e biznes e pak ma shumë, po nëse jëmë të qaqë. Se fjale e parë, kërë në atakojnë, kërë në atakojnë njerëzit edhe që nuk jam pjesë në 7.000 dhe të analisa, ma bojnë, hajtë se ju kini pare shumë. Hajtë si ju paguhni shumë. Pej njëve, dhe me thonë vishë batënagjia Berat Buzhola kam bupore, në atjërësin a keshë, për nuk jena për të ullë abduar. Nëse kishe me qenë vendin Albin Kurqi, që do të bëja? E kësha shkarku mi mozën. Halal të koftë, ma pyte. A petë diqka për sekta? Jo. Shikëm drejt në sy dhe që ndrojnë 20 sekunda palevizë. Paqesh, a mund është me net me më këshirë sy dhe paqesh dhe palevizë. Unë jam shumë një listabil. 20 sekunda, apre se telefonën. Hajt se, në gjejmë turqesht. A, jo, jo, për të shodë më kjo. Hajt, atë që po të qyri, një. Oke, hajt. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 19, 20. Ta shimë shikë disi. Okej, logaritë. Këtë garantë o konë në i kosh romantik që e paska bo këtë rëpytje. A je o këllë apë zjarë? Na henë ëmë. Se një dujë vokatoj. Kene në termin të fidonit, babi. Pytjen matë të zërë. A, e në termin të fidonit, ba? Hajde edhe shpejt, hajde shto që kanë vejt. Hajde shto që kanë vejt shpejt. A je o kulla për zjarë? Pytje ti ka përgatit sylta e syle. Sylta e syle, do këtë nëmë gjëmbë në gjuvi në Google, është sylta e syle. Valona, tu ka fyë zëmra në herë. 5 nere, për ju ka thyë dhe Zotit, ju ka thyë dhe pengamirit, ju ka thyë dhe njerit ma taftë të kitë bot, ju ka thyë dhe Braveheartit, ke dhjë dhe të zemra. Paku ty zemra nuk e kupten ljumë të ri. Hajde, pytje shpejt, përgjigje shumë shpejt, mos të imbesin për qasë një pytje që e kemi. Hajde. Qysh bërë një flirt me të këtë që ju pëlqen, qysh janis një zakonisht, cilë është metoda që amë në bërë valon syllëm. Qysh bërë Qështë bënë filerët zana? Qëtë vishë mos me lekë shqiptartë, ma e bëtë. Ma e bëtë me ka dhua. Nuk e di zë bëjë flertës. Nuk bëjë flertës. Kë është zë bëjë? Jo, zë bëjë flertës. Zë bëjë zana, okej. Hajde se i henim fidonit në emision. Nuk bëjë flertës. Nuk bënë flertës. Një shikim kështë. Unë e mendoj që zana flertën e bënë me shikim. Shikimin e karëm shumë të fort. Edhe ka shumë të drejtë. Edhe ka shumë të drejtë. Edhe ka shumë të drejtë. Ore në oksigen kërë këmë përë, këmë përë që e trenuja ato në oksigen, dhe në mos flasë për ato hajtë. Flasë më më ratë pjesë. Okej, kur ka qenë njëra fundit që e vetë knaqë? Sëtë. Qopë me njësë, a. Sëtë. Sëtë që? Ka një herë e vishë një menem, ose vishë një kujtesë e mirë që të lëmë të rënë, ose një bisit dhe mirë, ose një ndjenje, që a me thonë që ta ndrysh pak tripi mu mjaftan që këtë dita me më shku mirë, se dhe është hera fundit, edhe ka ndodhë dhe me thonë pikresht, që i posh kesh i, që është me thonë, uqova mirë, mesoshe që i posh të telefon kënë shumë pozitive që ma ndrysh që në ditën, të një posh do të mishë shumë special që më këshinon, edhe koha kësë merë këndishën e temperat, Edhe që shko ma mirë se me mshetë me neve në emision këte. Hajde, a kemi edhe dy pytje kemi. Hajde, dy pytje të fundit. Qëto a pehe ku të kjo rrugë dhe mu? Cilat janë tre politikanët më rrenë sa në skillin politike. Pytje të jo ka ko që e mirë. Unë e kësha fund se mu përgjish për trotë. Tre politikanët më rrenë sa. Vjosa Osmani. Prezident të da. Albin Kurti. Okej, edhe një? Mimoza kusarë, sot mimoza në kom jetë me po. Unë e frita që përthu bulliqë, se të pare në kësha përthu. Ashtë vidim bulliqë. Hajde të ashtë. Hajde. So pagu është në presenk. Më s'ka zësë të tani në ndërës. So paguna në presenk. Paguna, so... So e meritojna.
Unë e paguna qatë sa ka honë Lea. Mëni me fys Lea. Lea, në rrë, së ta më honë shumë, që shme thonë, dërsh lirë. Edhe jam shumë këmët që se këmën dhe më thonë me asi. Ajo pagesë është që shme thonë, sa një rrugë e mirë këmëte, që mos me mujtë me të blejë kërkur, që me orë njësra shketë zengonë, se rënë gjenu, që me ta bojë, jashi! Ta shumë më interesant me ditë sa e ka rrugën, se... Po, ko ka shumë e mirë, sa mos me posë oferë. Kush, nuk është në regullë dhe ata që kanë bëkë se pytje, nuk mirë se ata përgete kanë bëkë pytjen që mi arritë Leo rrugën atyre. Aaa, edhe një pytjet kam ishë. Vesh më tharrojnë që unë i kom 24 vjetë përvoj pune, dhe më thonë edhe këgjarën ngrejnë. Edhe arsë të totë, a? Ajde, pytje e fundit, vajda. A, shikja, ishalla është kësi pytje për dashtë të qëra. Edhe keni qenë fantastik. Jo fantastik, po që ka bëjnë më mirë burrat, se gratë, këku ty të pas ka bëjnë. Ku zonë? Burrat ma mirë se grotë e bëjnë poqa. Hajde. Burrat ma mirë se grotë e bëjnë për krajën për njani tjetërën. Solidaritetin që e kanë me zvete, pa e njoftë, pa e ditë, a është dhunus, a është qka është. Grotë, kur thirën e për shemën, me kë një, kitë burrat rrenë, thëtë që me mu këtë qësë o këtë që të që duhet. A me bom i thirë grotë, me këtë unë këtë. Do me thonë, nuk e për është e pa shembull kjo punë, kështu që burra në qëtë aspekt janë shumë lartë para grave. Okej, një përgjigje shumë interesant nga zona. Faleminderit shumë që ishit në studia dhe mu më bërë shumë qefi që bëmë intervistën dhe bëmë rubriken me juve. Valon, zonë ishit fantastik. Faleminderit shumë dhe juve, ishte kënë shumë kënësi. Edhe i shumë dhe Leo të arritë bënë rrugën sot temën. Dhe pi pasin se 4 vjetë përvoj punë. E vërtit, edhe duhet me ditë nëtë, a dhe nëtë? Kështu që faleminderit shumë. Edhe pse në Vale, me deri, tchau.